Muaji i shenjtë i Ramazanit është në prag të përfundimit dhe besimtarët musliman po bëhen gati për festën e Bajramit. Përgatitjet vetë se kanë filluar dhe disa nga qytetarët e intervistuar thonë se çmimet e produkteve festive kishin shënuar ngritje. Padyshim se po, se kur çdo pjesëtar i komunitetit musliman, normal që jemi përgatitur për festën e Fitr Bajramit. Po shfrytëzoj rastin që gjithë besimtarëve musliman t'i uroj këtë festë, edhe shpresoj që të mbijetojë shpirti human të gjithë neve, edhe të jemi sa më solidar me njëri tjetrin, në veçantë t'i ndihmojmë familjet e varfra të cilat janë të shumta në komunën tonë. Jam pensioner, përgatitja tregon 230 euro kom. Po, për më juroj Bajramin për shumë matë, që ju ka gjithë shënoshë mirë, e ju le shënoshë mirë, a i qetër nga gjithë shënoshë mirë, e ma mirë, me rroga e pensione pak ma të nalte, edhe me çmime pak ma të ulta, që në shumë të ngritne. Spec 5 euro, me aqi dikuj, spec me gjizë 5 euro, marrë me mandë. Përgatitjet rreth festës së Bajramit, sipas kushteve. Çmimet me janë katastrofë. Jo për mu, po për gjithë, sidomos për njerëz që janë pak me varfëni më të madhe, domethënë është e pamundshme me përballuar. Andaj po presim inshallah bëhet më mirë se për herë do thotë me rrymë me gjitha jemi na kanë grumbulluar, kështu që duhet më shkuar sipas mundësisë edhe me të kalu edhe këtë. Unë juroj gjithë besimtarët musliman për festën e Fitr Bajramit, një përgatitje pranverore, me thonë mirë. Ramazani ka qenë shumë i mirë, i lehtë, dita ka qenë shumë e shkurtë. Besimtarët musliman të dielën e datës 30 mars kremtojnë festën e Fitr Bajramit.